Kam bajmë shkort edhe mirë. Është nderi veçantë për mua, edhe pse më dhanë këtë detyrë në kështu para se të fillonte kjo ngjarje, që ta prezantoj këtu një njeri i cili nuk ka nevojë për elaborim shumë të madh nga një Jakupi, së pari si mik, pastaj si një artist shumë dimensional. Ganiu është jo vetëm autor i këtyre vizatimeve ose ilustrimeve ose shprekjeve të ndryshme të një narracioni të veçantë, por është po ashtu një njeri i cili merret me muzikë jazz. Këtë pjesë do ta bëjmë prezentimin ndonjëherë tjetër në një koncert. Kësoj herë kemi ardhur për të prezentuar tablot ndryshme të aspekteve të ndryshme të interesit që ka Ganiu. Që nga retura Kosovo, këthimin në Kosovë, ku portreton luftën gjithësirë ditët e para të pas luftës, deri te një analizë shumë e gjërë të cilën e ka bërë Ganiu në muzikën jazz dhe kombinim i portreteve të ndryshme të jazzistëve, deri te ky projekt i fundit, i cili i ka marrë spaku 4 vjetë në jo vetëm përgatitje, por edhe udhëtim, që është Havana USA, në të cilën Ganiu e përcjell mirën prej rrëfimeve më të pasbuluara të revolucionit kuban, e përcjell rrëfimin e njërit prej komandantëve të revolucionit kuban, i cili është amerikan vetë dhe i cili i bashkangjitet revolucionit Fidel Castros, del një skenar i jashtëzakonshëm për një film kur do në mjavlet të drejtat Ganiut në Hollywood. Ne kemi fatin e mirë që në përmjet të qendrës Multimedia e kemi këtë prodhim edhe në Shqip. And shortly, because we have also Your Excellencies, the Ambassadors of Finland and of Greece, and I think the French ambassador was about to come. It is an honor to have Gani Jakupi here tonight with us. He is the man coming from Barcelona. I won't mention Barcelona in the political context. That's a totally different story. But Barcelona as a place where the illustrative novel or the strip book has its flourished, has developed together with Paris. Gani is very well known along the French and Spanish speaking public with his novels. And we bring here a new subject which he has taken, I think, 4 or more years to get to, and it is a one of those stories that has not been developed about the Cuban Revolution, which is of a commander who has joined Fidel Castro, who was American himself. And Gani followed his story for many years, developing lots of side stories. If somebody from Hollywood wants to buy the script, Gani will be enormously rich, because it's a very nice story. In any case, në sido qoftë, Gani, faleminderit për ardhen tënde këtu, edhe ti e shpall këto se ti je autori edhe ti na ke ftuar këtu, na ke mbledhur. Faleminderit. Pare kësha dashtë me falendru Galerinë Monet që më kanë ftuë edhe që kanë organizu këtë retrospektivë. Unë kom pasë për para në 2010 në veshtë një ekspozitu me originalin nga dy librat e para. Ashtë hera parë që po përmblidhet një spektër aqë gjon i veprave të mija, që aqë gjon nuk kanë realizu dheri tash asë në Francë, Zvicër ose Spanë, ku jam zakonisht i ekspozumë. Edhe gjithashtu
falëndryshëm qendrën multimedia, për shkak se kjo tashmë titrat po bëhet reportazhi I parë grafik nga një autor ballkanik I botum gjuhën shqipe, në gjuhën shqipe është thjesht vepre pare kësaj zhanre botume, inshallah vin tjera më të mira, ama bërem detniset me diçka. Për tjera të ca vetoni, kryesë e ato janë ato që I regjistron retina I jo vesh, kështu që urdhnoni, shijoni, falënderës. Falënderës. I will do a little dealing with him as well. I'm immensely happy to be here. Because it's the first, my first retrospective exhibition in Kosovo, and you can all imagine what it means for me to have my work seen here, because it's usually published outside, and people know that I work outside, that I do something, but they have no idea what it is. So they will have a small idea now. I thank for that Monet Gallery for inviting me and for organizing that. I thank as well the Chandra Multimedia Center for publishing what becomes the first graphic reportage, graphic piece of graphic journalism published in Albanian language, but it is as well the first one of Balkan author that is ever realized, as far as I know. I think I know that. And it will, after this edition, it will be published in Sarajevo in Bosnian language as well. And I hope that later on it will, because it was originally published in France in the magazine 21 Fantin of Patrick de Saint-Exupéry.